Në rast se majoranca dhe opozita nuk gjejnë konsensus për ndryshimin e kushtetutës, atëherë Këshilli Lartgjyqësor është gati të nisë vetingun e gjyqtarëve në një korrik në vitin e ardhshëm. Gjatë diskutimit të buxhetit për këtë këshill, opozita ka kërkuar informacion nga kolegjia nga Ministria e Financave në lidhje me procesin e vetingut të gjyqtarëve sipas parashikimeve aktuale të kushtetutës. Gjatë procesit të hartimit të buxhetit kemi ngritur një grup të posaçëm pune për të përllogaritur kostot që do i duheshin Këshillit në kuptimin e burimeve njerëzore dhe financiare për sa i përket gjysmës së dytë të 2022-shit. Nën kryetari PD-së Ari Behaj ka replikuar në Ministrinë e Financave duke theksuar se kushtetuta ia cakton vetingun Këshillit Lartgjyqësor e Këshillit Lart Prokurorisë dhe fondet e buxhetit duhet i caktohen këtyre institucioneve e jo Komisionit Pavarur të Kualifikimit siç ka vepruar qeveria. Me çdo drejtë juve nuk ja akordoni mbështetje financiare për një funksion jo ligjor, kushtetues shumë të rëndësishëm, siç është vetingu KLG-s. Kur këta edhe kanë bërë një analizë, u kanë bërë që në prill. Dhe vetëm që në prill. Po në gusht është momenti kur merren të gjitha vendimet finale me Ministrinë e Financave. Në gusht, atëherë kur nuk e dinte askush nëse do të kishte ndonjë iniciativë kushtetuese për ta ndryshuar në të ardhmen çështjen e vetingut. Nga ana e saj, Ministria e Financave ka sqaruar se në rastin kur organeve të vetingut u mbaron mandati, fondet do të kalojnë për dy këshillat. Por pavarësisht se i gjithë diskutimi, nën kryetari të Partisë Demokratike Ali Behaj u fokusua tek skenari kur mandati i organeve të vetingut nuk zgjatet, opozita ende nuk e ka një vendim përfundimtar për këtë çështje. E vendimi nuk pritet të jetë i lehtë, pasi zgjatja e mandatit të organeve të vetingut mbështetet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Also again, the responsibility that party leaders